ministra që morën nominimin sot duhet të jenë gatshëm për punë. Që do thotë duhet hynë me njerën punë. Për më tepër që jemi në shtator, në muajnë tetor duhet depozitohet në kuvënd bugjeti i shtetit, që është bugjeti për një vit të plot, të qetë nga pikpamja politike, që duhet jetë vit i mirë fill të punë, para vitit e elektoral që vjen. Kështu që unë nuk mendoj që ka kohë për të ndryshuar prapë qeveri, unë mendoj që kjo qeveri duhet hynë punë që nga nesër edhe të jetë në krye të gjitha proceseve edhe reformuese, po edhe ekzekutive poshtë në territor. Respekt maksimal për punën, integritetin, ndershmërinë në punë për ministrën e arsimit e viskushë. Okay. Këtë po, ja u them, dhe ja u them sepse kam punuar ditë për ditë, po pse u largua në territor mbi të gjitha për të përmirësuar infrastrukturën arsimore atje dhe duhet t'ju them një gjë që më ka bërë shumë përshtypje dhe jo vetëm nga ministra Kushi, po nga të gjithë ministrat e arsimit që kanë qenë në detyrë, është vetëm nga ministri që fondet e buxhetit të shtetit i delegon ose tek pushteti vendor drejt për drejt si funksion në përmbushje edhe të funksionit që pushteti vendor ka për përmirësimin e infrastrukturës arsimore, po, ose tek agjencitë të tjera lizbatuese dhe ekzekutuese të buxhetit. Nuk i mban kurve dhe nuk ka bërë kur procedura e prokurimi për fonde duke edhe i vënuar në kohë, edhe duke vënuar proceset e lidhura me to, edhe duke vënuar pastaj proceset drejt për drejt në territor. Kështu që, nëse doni një vlerësim, po këtë vlerësim ja u bëj për ministrën e arsimit. Po për shembull, ju ngacmoj pak. Besoj jeni kënaqur që u largua ministria e bujqësisë, por si ju keni patur shumë kritikë. Unë jam i kënaqur me natyrën. Largohesh nga ministria, nuk është ndonjëherë ata e madhe ose bash, ha. Shikoj, jeni larguar dhe ju e keni pritur mjaft mirë dhe kaq. Shiko, edhe një herë. Dhe çështja është, a mendoni që zonja Denjaj do të them një sekond. Dua t'ju them si e mendoj unë. Po. Dhe unë mendoj kështu, që të qeni ministër është punë. Nuk është as ofiq, nuk është as mburje, nuk është as status social që të diferencon nga të tjerët. Jo, unë mendoj që të qenit në qeveri është përsëri të qenit në një punë me një kontratë që e lidhë me kryeministrin e asaj qeverie e që i shërben qytetarëve të Republikës së Shqipërisë. Padyshim. Mundohesh brenda asaj periudhe kohore të bësh sa më shumë në raport me atë që presin qytetarët. Thënë këtë, unë nuk mendoj si dramë, as të ikësh, nuk mendoj as si sukses shumë të madh të vish. Për më tepër, kur ajo që duhet jetë themelore, merita, mund të jetë kriteri i fundit në gjykim për t'u emëruar apo për t'u shkarkuar. Kështu që thënë të gjitha këto, nuk dua që askush ta përjetojë si dramë dhe as dua të bëjmë pjesë e gjithkujt që e përjeton si dramë këtë gjë. Është një proces krejt normal që sot je atje dhe nesër për arsye që lidhen me mënyrën për dëshirë të Ramës, pse thua jo, për arsye? Po kështu, jo, nuk është kështu. Po kështu për arsye që mund të lidhen me mënyrën se si e ke përmbushur detyrën ose jo, mund mos jesh për prapë atje. Je përsëri një person që normalisht shërben atje ku do jesh. Okay. Në mos në politik ka plot mundësi të reja tashmë që të shërbesh kudo, duke filluar nga unë i parë deri tek më i fundit.